me cilat jemi përballur në ditët e mëparshme dhe e konsiderojmë të vlefshme këtë përmbledhje për të ndarë me publikun të dhënat, faktet, shifrat, e një bilanci shumë pozitiv si pas nesh, që është pasqyr e kalimi me sukses të një testi shumë sfidus. Kemi qenë jashtëzakonisht të shqetësuar, duke ndjekur parashikimet e motit dhe mbi bazën e dhënave përgjithsisht të sakta dhe të provuara si të sakta në vite të IGEUM-it dhe Ministri i Mbrojtjes është këtu bashkë me mua, sepse Ministria e Mbrojtjes koordinon të gjithë aktorët e tjerë në rast emergjence dhe vijimësisht ka ndarë me mua të dhënat progresive të situatës përpara dhe gjatë ditëve me rreshtje shumë të dëndura. Ministria e Bujqësisë sigurisht ka rolin e vetë për arsyet që dihen dhe ministri ashtu me mua për të ndarë pjesën që i takon Ministrisë Bujqësisë në këtë bilancë. E mira do të ishte që bashkë me ne të ishte dhe Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë që nuk është prezente për shkak një angazhimi tjetër, por janë këto të tre ministri dhe janë këta tre ministra që kanë qënë vija e parë në këtë përballje dhe që sot kanë shumë për të thënë lidur me rezultatin. Sigurisht që nuk bën lajm çfarë nuk ndodh. Por qeveritë vlerësohen jo vetëm për atë që bëjnë dhe që reflektohet në atë që duket drejt për drejt, por dhe për atë që nuk lejojnë të ndodhë dhe që sigurisht reflektohet në atë që duhet vënë në pa pse nuk ndodhi. Bazuar në sasin e rreshjeve me cilat ne jemi përballur këtë herë dhe bazuar në shifra krahasimore të sasive të rreshjeve në momente shumë kritike të shkuarës, kur rreshje më të pakta kanë sjell situata katastrofike, ne këtu do t'ju sjellim ju dhe përmes jush publikut pasqyrën e një situate e cila lidhet me një punë të përditshme dhe të përvitshme për këtë ditë, e cila lidhet me investimet e mëdha që janë bërë në sektorin e kullimit, e cila lidhet me reformën që ende vazhdon, por që tani më e ka dhënë rezultatin e parë të gjithë strukturës dhe të vetë varësisë së emergjencave civile, dhe cia lidhet me në tërsi ngritje në një nivel tjetër të shtetit. Kur them të shtetit, kam parasysh funksionimin e të gjitha halkave
që nga ministri mbrojtjes deri tek kryeplaku më i fundit në teren, duke kaluar përmes strukturave tjera, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë për specifikën e veçantë që ka të bëjë me kaskadën e Drinit, dhe duke vazhduar me Ministrinë e Bujqësisë e kështu me radhë, pa diskutim, pa harruar përkundrazi, duke vënë pah punën e madhe që është bërë nga strukturat e pushtetit vendor si rezultat i reformës bërë dhe kalimit të përgjegjësisë së administrimit të një pjese të konsiderueshme të kanaleve kulluese tek pushteti vendor. Mbështetur kjo me financime direkte nga qeveria. Situata ka qenë kritike nga liçeni i Shkodrës deri poshtë në Vjos. Dhe përballimi i saj ka qenë vërtet për të marrë frymë të lehtësuar, por patjetër edhe një mundësi për të nxjerrë mësime të tjera dhe për të parë se çfarë duhet bëjmë më mirë, sidomos në aspektin e koordinimit të gjitha forcave. E keqja harrohet shpejt dhe e mira nuk ka fund. Kjo është natyra njerëzore, por është e pakrahasueshme. Është e pakrahasueshme. Situata e përmbytjeve e atyre momenteve kur ka pasur rreshtje të dhëndura vërtet në të shkuar dhe situata sot. Janë pakrahasueshme shifrat, janë pakrahasueshme faktet dhe kjo gjitha lidhet pikërisht me punën e bërë. Sepse çfarë vjen nga lart ne nuk e kemi në dorë. Po sa arrim poshtë ta lehtësojmë ngarkesën që vjen nga lart, ne e kemi në dorë. Sigurisht që çështja e kaskadës Drinit lidhet dhe me një mungesë objektive, qyse kaskada është ndërtuar, mungesën e skavicës. Ndërtimi skavicës, të cilin ne kemi futur në proces dhe do tjetë realitet në mandatin e ardhshëm, si rezultat i procesit ku ka hyrë në bashkëpunim me qeverinë amerikane, do të mbyllë kapitullin e frikës nga shkarkimet e hidrocentraleve. Por deri sa tjetë skavica aty, që është rezervuari ujë mbledhës dhe balancusi i kaskadës për të mos lejuar që asnjë pikë ujë të mos shkarkohet, por çdo pikë ujë të kthehet në energji, sfida e menaxhimit është sfida kryesore. Dhe ne kemi fituar këtë herë sfidën e menaxhimit, fal jo vetëm ndjekjes me përpikëmëri të të gjithë procedurave, por edhe fal vëmendjes 24-24 ministres së infrastrukturës dhe energjisë dhe aftësisë profesionale dhe integritetit profesional të drejtorit Keshit Benet Beci. Nuk po zgjatem me këtë hyrje, po ja kaloj fjalën një herë ministrit mbrojtjes dhe pastaj me një herë ministres së bujqësisë. Faleminderit. Besoj që ky komunikim me publikun e gjerë është i rëndësishëm, jo vetëm për të treguar se cilat ishin arsyet e një, le ta themi, menaxhimi të suksesshëm ku e ku krahasuar me të kaluarën këtë herë, por edhe për të ndarë disa mësime, të cilat gjithmonë raste të tilla nxjerrim dhe që na vlen mbi të gjitha për të ardhmen, më shumë se sa për treguar se si është punuar dhe sa mirë është punuar në gjithë strukturat këtë herë. Të gjithë e dim që përmbytjet janë pasojë fenomeneve natyrore, si fenomene natyrore janë dukuri pra shkak pasojë, kemi pak në dorë në anën e shkakut,
po kemi edhe shumë më tepër në anën e pasojës. Te ana e shkakut në vite ka qenë kulturore, mendoj me kulturës institucionale që ngrem duart para atyre që nuk i kemi në dorë, pra rreshjeve të shtuara dhe në pas merrem me menaxhimin e pasojës. Por e vërteta e të kaluarës është që në shkaqet kryesore të përmbytjeve, ndonjëherë edhe më kryesori, nuk kanë qenë rreshjet saç kanë qenë shkarkimet nga kaskada për shkak të keq menaxhimit të kaskadës në të kaluarën. Kaskadës së Drinit e kanë fjalën kryesisht për pjesën veriore të vendit. Këtë herë ne patëm nga veriu në jug, siç e tha kryeministri, situata kritike dhe kërcënim për skenar më të keq që i kemi parë në të kaluarën. Vjosa duhet ta kujtojmë, ta rikujtojmë edhe një herë për publikun që është gjithmonë një kërcënim sepse është lumi i fundit edhe i vetmi i egër në Europë, të cilin ne kemi zgjedhur ta mbajmë të tillë për arsye mjedisore, por që nga ana tjetër na sfidon gjithmonë edhe na përball me emergjenca të cilat janë shumë të rënda dhe herëherë kanë qenë shumë kritike. Këtë herë intensiteti më i madh ka qenë në dy qarqet e veriut, në Shkodër dhe në Lezhë, dhe unë do mundohem që të jap disa shifra dhe të ilustroj kryesisht për zonën e Shkodrës se si kanë qenë nga viti 2010 deri në vitin 2020, duke krahasuar pra vitin 2010 dhe 2021, si kanë qenë rreshjet krahasimore, si kanë qenë prurjet në të gjithë basenet e kaskadës së Drinit, në hidrocentralën e Fierzës, Komanit, Vaudejës, si kanë qenë shkarkimet e detyruara nga këto basene, pse kanë qenë më pak tani, kush ka qenë faktori kryesor, cilët janë faktorët e, le të themi, menaxhimit të mirë këtë herë, edhe padyshim çfarë mësime na dalin për të ardhmen. Ministria e Mbrojtjes ka në varësi Agjencinë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, është një ristrukturim që e ka zënë fillim në vitin 2018, kur Drejtoria e Përgjithshme e Emergjencave Civile kaloi nga Ministria e Brendshme në Ministrinë e Mbrojtjes. Në nëntor të vitit 2019, pranë kësaj ministrie, pra Ministrisë së Mbrojtjes, ka filluar ngritja e Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile. Nuk është thjesht një institucion i ri, por është një qasje e re, një filozofi e re e mënyrës se si strukturat shtetërore në nivel vendor dhe qendror, por edhe komuniteti bën bashk, lidhen në një zinxhir për të reaguar në rastet të emergjencave civile të çfarëdo lloj natyre qofshin. Në vitin 2010 kemi patur dy situata përmbytyesh, një në fillim të vitit në janar dhe një tjetër në dhjetor. Ajo e dhjetorit ka qenë edhe me pasoja më të mëdha. Ka një grafik për të gjithë, pra është ndarë në ekran, që tregon se si kanë qenë totali rreshjeve në periudhën janar 2010, janar 2021, pra krahasimore në të njëjtën periudhë. Kemi patur 4239 mm në janar të 2010-s dhe 9568 mm në janar të këtij viti. Pra dy fish, më shumë se dy fish rreshje për të njëjtën periudhë. Totali i rreshjeve në Shkodër, sepse grafiku i parë, shifrat e para janë kombëtare, kjo që vjen tani më pas është Shkodra. E shikoni tani në ekran. Në janar 2010-s sasia e rreshjeve në Shkodër, qarkun e Shkodrës ka qenë 1145, ndërsa këtë vit ishte 2460 mm. Dua të theksoj që këto janë shifra zyrtare të marra për vitin 2010 nga Drejtoria e Emergjencave Civile të asaj kohe, drejtuar nga zoti Olli, janë shkresat, pra shifrat zyrtare të asaj kohe. Pra shohim që kemi më shumë se dy herë më shumë sasi rreshjesh. Ndërkohë prurja përjedhoi, prurja në gjithë basenin, po flasim gjithmonë për Shkodrën, në basenin e Drinit, ka qenë në vitin në janar të 2010-s 2483 m3 kub, në dhjetor 3184, ndërsa tani në vitin 2021 në janar të këtij viti 4672 m kub. Pra kemi një dyfishim, pothuajse dyfishim të prurjeve në basenet tona të Drinit. Ndërkohë le të hedhim një sy shkarkimeve. Në janar të vitit 2010 dhe në dhjetor të vitit 2010, në të dyja rastet shkarkimet e detyruara nga hidrocentralet e
e kaskadës së Drinit kanë qenë më të larta se sa prurjet. 120% e prurjeve e shkarkuar në janar 2010-ës, 107% e prurjeve e shkarkuar në dhjetor 2010-ës. Ndërkohë këtë herë janë shkarkuar vetëm 25% e prurjeve. Kjo nuk është një çështje zgjedhje, kjo është një, le të themi, detyrim për caktim. Në momentin kur basenet janë plot, nuk kesh bësh tjetër veç se të shkarkosh. Çështja është si shkojmë, si veprojmë para se të arrim te ditët e rreshjeve intensive. Ky është ai që na e quaj mirë menaxhimi i kaskadës. Dhe unë dua t'i jap gjitha kreditet natyrisht ministres së infrastrukturës dhe energjisë, drejtorit dhe drejtorit të Keshit, sepse menaxhimi nuk është bërë thjesht nga ana, le të themi, humane, mi mirë krahasuar me të kaluarën, por ish paraprirë me inovacion. Ish paraprirë me investime teknologjike. Një software për shembull, nëse mund ta ndaj vetëm një fakt, një software i sofistikuar në pran Keshit parashikon në avans për 5 ditësh se si do të jenë eksaktësisht sasia e prurjeve në basene dhe në këtë mënyrë i jep informacion Keshit se si duhet të normojë shkarkimet për të shkarkuar në minimumin e mundshëm gjatë situatës së rreshjeve. Dhe siç e shikojmë pra, vetëm 40% e prurjeve në basene shkarkoheshin. Këtu duhet theksuar që baseni më i madh që është liçeni i Fierzës, hidrocentrali i Fierzës, nuk ka shkarkuar fare, sepse falë mirë menaxhimit u krijua rezervë për rreth 10 metrash për të punuar me porta të mbyllura gjatë ditëve të pikut të rreshjeve. Tani shkojmë te pasojat. Pra, po flisnim për shkaqet, po flisnim për rreshje dhe për shkarkimet, që janë shkaqet kryesore të përmbytjeve. Tani shkojmë te pasojat, cilat kanë qenë dëmet në 2010-ën dhe këtë herë. Në janar të vitit 2010, sipërfaqja totale e mbuluar me ujë në zonën e Shkodrës vetëm ka qenë 11400 hektar. 14280 ka qenë në dhjetor, ndërkohë që këtë herë nuk shkojmë shumë se 4080 hektar në maksimumin e vet. Para se të vinim këtu, po krahasonim shifrat dhe të dhënat edhe me ministren e bujqësisë dhe zhvillimit rural, rreth 1000 hektar të tjerë tani janë liruar, janë tërhequr dhe më vonë do përpiqemi të tregojmë edhe shkakun sepse jo vetëm përmbytet më pak, por edhe lirohet apo të rriqet më shpejt uji në të gjithë zonën e përmbytur. Për të shkuar pastaj të dëmet në banesa, 4580 banesa në janar dhe 4610 banesa në dhjetor janë përmbytur ose kanë patur prezencë uji në obore dhe për rreth tyre vetëm në zonën e Shkodrës. Ndërkohë këtë herë kjo shifër ishte vetëm 145. Pra nga 4600 në 125 ka qenë diferenca. Banesa me prezencë uji brenda, pra me dëme në elektroshtëpiake, pajisë elektroshtëpiake, me dëme shumë të mëdha dhe shumë vështirë për të rehabilituar, kanë qenë 2629 respektivisht dhe 2510 në janar dhe dhjetor. Këtë herë kanë qenë vetëm 12 banesa me prezencë uji dhe që kanë patur nevojë për evakuim në qarkun e Shkodrës. Dëmet në Bagëti pastaj është një pasqyrë akoma me një diferencë akoma më të madhe, kanë qenë mbi 30000 dëmet në Krer, Bagëtish dhe Shpendësh, ndërkohë që këtë herë janë papërfillshme, zero të raportuara operativisht, por le të themi kanë qenë dëmet të papërfillshme në qarkun e Shkodrës dhe jo vetëm, në gjithë Shqiprinë nuk kemi të raportuara dëme në Bagëti. Besoj ministrja e bujqësisë dhe zhvillimit rural do t'jap disa shifra më tepërt për t'treguar edhe se si jo vetëm që nuk kemi patur dëme, por kemi furnizuar zonat më të rrezikuara, siç është Oboti dhe më të përmbytura, siç është Oboti, fshati Obot në zonën e Shkodrës me ushqim për Bagëtit të mjaftueshëm për 10 ditë. Pra, nëse do të bëjmë një përmbledhje të faktorëve që ndikuan në këtë mirë menaxhim apo në këtë pasqyrë kaq pozitive në menaxhimin e kësaj here të përmbytjeve, do të thoja që së pari janë, pra veç nuk do të ndalem më tepër me mirë menaxhimin e kaskadës,
janë investimet në programet e ujtjes kullimit dhe parandalimit për mbytjeve nga Ministria e Bujqësisë, do të ketë më tepër për shifra nga zona ekonomi. Këto janë rritur me disa fish krahasuar me të kaluarën, por më shumë se sa investimet, duke e njohur edhe atë sektor për një kohë të konsiderueshme që kam punuar aty, duhet të them që ka qenë pjesa soft, si të quajmë, pra decentralizimi i funksioneve të ujitës dhe kullimit dhe parandalimit të përmbytjeve drejt pushtetit lokal. Të gjitha kanalet sekondare i kanë kaluar në reformën e vitit 2016 bashkive në mirë menaxhim, ndërkohë që kanalet primare i kanë ngelur Ministrisë së Bujqësisë. Nuk është transferuar vetëm përgjegjësia, por është transferuar edhe fonde, kapitale. Nëse ju kujtohet, 61 ekskavator të rinj janë shtuar flotës ekskavatorëve, prej rreth 50 ekskavatorësh të lodhur të vjetër nga vitet 60 në përbashki, 10 të tjerë të rinj ekskavatori kanë shkuar drejtorive të ujtje kullimit, fondet janë shtuar, si shdo thuet edhe më poshtë, pra janë rritur fondet, janë rritur kapacitetet, makinerit, pajisjet, ju është dhënë mundësia e drejta, përgjegjësia, bashkive për të reaguar, pra janë shumë fishuar forcat për të patur sot një pamje të rjetit të kanaleve ujtëse dhe kulluese në gjithë Shqiprinë, e cila është e pakrahasueshme me të shkuarën. Këtë na mëson, pra më shumë vlera më e madhe e këtij prezantimi, besoj për të gjithë ne, është mësimi që nxjerrim se ose vërtetimi i asaj që ne kemi besuar, se duke alokuar më shumë fonde dhe kapacitete në rjetet e ujtje kullimit, ne do të marim, do të kemi më të letë të menaxhojmë të situata. Edhe njërë të temë, sepse jo çdo gjë është kaq pozitive, letë themi, duhet të themi që ne jemi në konsolidim e sipër në fushën e mbrojtjes civile. Emergjenca civile nuk janë një përgjegjësi vetëm e qeverisë qendrore, por janë një përgjegjësi e të gjithë, le të themi, e të gjithë shoqërisë. Fillon që nga përgjegjshmëria e shtuar e qytetarëve tanë në fshat apo në qytet, të cilët duhet të ndërtojnë një raport më të mirë me territorin, të mos ndërtojnë atje ku në zonat depresive, për shembull, siç është fshati Obot, që përmbytej edhe në sistemin e kaluar dhe në këtë sistem vazhdimisht, për shkak se është në nivel, por në atë kohë të paktën nuk ka patur ndërtime në fushën depresive, ndërtimet kanë qenë më lartë dhe nuk kishte përmbytje shpish. Dhe deri duke vazhduar pastaj, siç e tha kryeministri, me kryepleqtë e fshatrave që kanë një rol të rëndësishëm në lajmërimin, në kontaktet me banorët, me bindjen e tyre për tu evakuar, shpeshher ndeshim me vështirësi dhe me mos pranim nga banorë për të evakuar, ndonëse banesa e tyre është në rrezik, për të vazhduar me shtabet e bashkive, me detyrimin që bashkitë sot kanë për të alokuar fonde, 4% të buxhetit, me, si pas ligjit buxhetit, duhet të alokojnë për emergjencat civile. Ky është viti i parë kur ky detyrim bëhet taksativ dhe është detyra jonë që në bashkëpunim me ta bëjmë atë operativ, pra ta vendosim realisht në funksion të emergjencave civile. Nuk duhet të krijohet perceptimi që me qenë se ka një struktur të emergjencave civile apo forcat tona toksore, dhe cila duhet t'i falenderoj pjesë e forcave të armatosura që reaguan me një gatishmëri të shtuar, me mjetet të shtuara, kishim rreth 1500 forca në gatishmëri, 250 nga to ishin forca të specializuara të forcës sonë të armatosur, 66 mjete u vënë në dispozicion të situatës, por nuk duhet krijojmë iden se ekzistojnë disa struktura dhe bashkitë apo plejësit e fshatrave duhet të flenë gjumë dhe të bien telefonit sa herë që kanë emergjenca. Duhet të kuptojmë që shumë më rëndësishme të investojmë në parandalim, për shembull, kemi rrugë sot të bllokuara. Natyrisht ne jemi të zgjuar edhe në gatishmëri për t'u përgjigjur emergjencave, sepse primare është jeta e banorëve, natyrisht. Dhe kur duhet të ndryrim, do ndryrim pavarësisht se kush e ka radhën e ndryrjes. Por le të nxjerrim disa mësime nga kjo herë dhe në të ardhmen të kuptojmë që është shumë më kollaj edhe shumë më lirë që të investohen disa thas krip nga një bashki, po themi, në zonën malore, se sa
ta lem të mbyllet rruga dhe pastaj na duhet ne të shpenzojmë shumë më tepër për të hapur atë. Pra, ka natyrisht problematika, kjo nuk është, si që thash, nuk është një reagim vetëm e një institucioni, është një reagim i koordinuar dhe koordinimi është një sfidë më vete, sidomos në vendin tonë edhe për shkak të mentaliteteve të ndryshme në të shkuarën, nuk është se kemi shumë të fortë forcën e koordinuar, por këtë herë duhet i përshëndes të gjithë. Nga bashkitë, prefekturat, prefektët tanë që kanë qenë në kryet detyrës, shtabet edhe rreth 1500 forca përveç forcave tona, forca të bashkive që kanë qenë në gatishmëri dhe që kanë vepruar në kohë. Faleminderit. Faleminderit shumë, mirëdita gjithëve. Në fakt edhe unë dua ta nis diskutimin tim me këto tre shënime të rëndësishme. E para që edhe në këtë situatë koordinimi ishte një element kyç, sepse kalimi informacionit nga një end te endi tjetër dhe ndërhyrja e bashkëprenduar ishte çelësi i suksesit. E dyta dua të them që investimet kanë qenë investime jo vetëm të shtuara në vlerë, por kanë qenë dhe investime të zgjuara, sepse janë drejtuar atje ku kanë qenë nevojat më të mëdha. Dhe e treta është që decentralizimi ishte gjithashtu një çelësi i suksesit, sepse i vuri bashkit për para përgjegjësisë për të mirëmbajtur atë çka ju delegua atyre në vitin 2016. Që kështu po të hedhim një sy tek gjithë sasia e pronave që Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural ka në mbështetje të programit të ujitjes kullimit dhe veprave të mbrojtjes nga përmbytja. Ato lidhen me diga dhe në territorin e vendit ne kemi 630 diga, ato lidhen me kanalet kulluse dhe në territorin e vendit ne kemi rreth 24.000 kilometra kanale kulluse, lidhen me kanalet ujitse që ne kemi 15.700 të tilla, lidhen me kilometrat në argjinatura që janë rreth 850 kilometra në argjinatur, lidhen me hidrovorët që ne kemi 29, lidhen me kanalet e urave të larta që janë 300 kilometra që duhen mirëmbajtur. Dhe për të mirëmbajtur këto, natyrisht na duhen investime, na duhen para. Po të bëjmë një krahasim, midis vitit 2005-2012 dhe 2013-2020, investimet janë rritur me më shumë se 80%. Dhe shikoni që nga 16.4 miliard lek, janë shpenzuar 29.8 miliard lek. Por si janë shpenzuar dhe pse patëm këtë ngjarje të mirë manaxhuar të situatës së rreshjeve të larta. Në fakt, ajo që ka ndodhur është që është dyfishuar abilitimi i kanaleve ujitse, e cila e ka bërë fermerin shqiptar të ketë më shumë tokë me ujë dhe të shtoj gjithë produktin e vetë bujësor, por nga ana tjetër, duke shtuar produktin bujësor, sepse ai ka një sipërfaqe të ujitshme, ati i duhet të ketë dhe një sipërfaqe e cila e kullon ujin kur ka sasira të mëdha rreshjesh. Dhe për këtë arsye dhe sipërfaqja kulluse që është vënë në dispozicion për mirësimit është rritur për fermerin shqiptar duke shkuar në rreth 270.000 hektar. Janë rehabilituar plotësisht 40 diga dhe rehabilitimi i digave nuk është një gjë e lehtë, sepse rehabilitimi i digave përveç se rehabiliton sasinë e ujit të mbledhur, duhet bëj shumë kujdes në rehabilitimin e poshtëm të digave që mos lejoj përmbytje. Janë përmirësuar 104 kilometra argjinatur që janë ndërtuar në këto vite duke pas parasysh që ka zona që kanë qenë me vështirësi të madhe dhe kanë lejuar daljen e ujit nga shtrati i zakonshëm i lumenjve apo i kanaleve. Dhe kryesisht në zonat që kanë qenë problematike, siç është ajo e Shkodrës në Lumindrin, siç është Lumi Buna apo siç janë të tjera zona që i lidhen me Shqipërinë e Mesme dhe në Shqipërinë e Jugut. Janë gjithashtu rehabilituar hidrovore, janë 7 hidrovore të rehabilituara plotësisht dhe për të tjerat po bëhet një rikonstruktim i një pasnjëshëm. Por mos harojmë se në hidrovore kemi 2 hidrovore që lidhen me zonën që u prek nga tërmeti, siç është hidrovori i Hamallajt dhe hidrovori i Shlindzës në Kurbin, të cilët u dëmtuan dhe fal programeve të rindërtimit dhe emergjencës që kanë këto vepra publike, rehabilitimi i tyre ka qenë i plotë, që kështu në këto ditë të gjithë hidrovoret në territorin e vendit kanë funksionuar në mënyrë perfekte. Por nuk mjafton vetëm nga dishmëria e hidrovoreve. Në funksionimin e pompave që tërheqin ujin në hidrovore ka shumë rëndësi energji elektrike. Dhe unë dua të përfitoj nga ky rast, falenderoj OSHE-n, e cila ka qenë në krye të detyrës dhe energjia elektrike nuk ka munguar në asnjë prej hidrovoreve. Ato kanë bërë të mundur shërimin e ujit nga zonat ku kishte prezencë lart ujë dhe gjithashtu të sigurojnë edhe që niveli ujit jetë gjithmonë në mbikëqyrje. Por nuk ka
patur vetëm rol OSHE-ja. Unë dua të them që drejtoritë rajonale të ujitjes dhe të kullimit me gjithë stafet e tyre kanë qenë në çdo moment duke monitoruar nivelin e ujit, sepse niveli i ujit ishte shumë i rëndësishëm për çdo moment në përballimin e situatës. Në fakt, në bazë të decentralizimit, një nga gjërat e rëndësishme që kanë ndodhur dhe zoti Peleshi e përmendi, është fuqizimi pikërisht i bashkive, të cilët jo vetëm morën në dispozicion të menaxhonin kanalet e dyta, të treta, ujica apo kulluze, por ju vënë në dispozicion edhe një pajisje, dhe këto ishin ekskavatorët krajgjat, të cilët lejuan që të pastroheshin nga dherat kanalet kulluze dhe sasia që matet në pastrimin e kanaleve kulluze natyrisht që është milion metër kub dhe i pastruar, dhe milion kub metër dhe i pastruar po ta krahasojmë me vitin 2016, para sa të merrnin në dorë decentralizimin, ishte 3.5 milion metër kub. Ndërsa në vitin 2019, pastrimi i kanaleve shkoi në 8 milion metër kub. Dhe kjo bëri të mundur pikërisht të gatishmëri që uji mund të vijë. Uji do dalin në sipërfaqe se nuk kemi që bëjmë, për kullimi duhet të ndodhi shumë shpejt. Fakti që punuan digat dhe fakti që punuan kanalet kulluse është pikërisht shënja e investimeve të zgjuara që ne kemi bërë në bujqësi. Megjithatë, bujqësia nuk e mbaron detyrën këtu. Duhet të shikojë se çfarë ndodh me ujin që ka dalë në sipërfaqe. Dhe për këtë arsye drejtoritë rajonale kanë bërë vazhdimisht mbikëqyrje. Në fakt, eksperiencat ndërkombëtare të tregojnë që ne duhet kemi edhe pak durim kur ka situata të tilla, sepse duhet kaloj një kohë mjaftueshme që mendohet që të jetë rreth 2 javë pasaj të konsiderohet dëmi. Megjithatë, sot mund të themi me zërin plot që ne kemi zero dëmtime në rritjen e kanaleve kulluse, kemi largim të shpejtë të rreshjeve në kanalet urave të larta dhe kemi zero argjinatura të dëmtuara. Ndërkohë, sipërfaqja që u dha këtu e përmbytur, që vjen nga raportimet e ditëpërditshme, tregoi që në momentin e pikut, sipërfaqja bujqësore, e cila ishte e përmbytur, ishte 8.342. Ndërsa mbrëm, në reagimin e fundit që unë kam marrë nga drejtoritë rajonale të kullimit dhe ujitjes, sipërfaqja e tokës bujqësore aktualisht në ujë është 3.340 hektar dhe pritet që kjo sipërfaqe të lërohet me largimin e ujit. Unë besoj që këto shifra tregojnë që gatishmëria ka qenë maksimale, investimet e kryera kanë qenë investime të zgjuara dhe të ndërhyra në ato vende ku ka pasur nevojë. Por ajo që dua t'ju them gjithashtu është që në vitin 2021 pa dyshim që mendohet për të vazhduar investimet, sepse në kanalet ujitse dhe kulluse, në përmirësimin e digave apo të hidrovoreve, pa dyshim që ka nevojë për investime. Dhe në buxhetin e shtetit të vit ne kemi përsëri planifikuar një fond i cili shkon rreth 3.9 miliard lek për të ndërhyrë në ato pika që kanë nevojë emergjente dhe për të qenë në ballë të përballimit të çdo situate që mund të vijë në çdo të ardhme. Faleminderit. Faleminderit ministre. Tre gjëra kam. E para, shifrat nuk i tregojnë të gjitha, sepse nuk është thjesht çështja që ne kemi shumë fishuar investimet në raport me të shkuarën. Por çështja është edhe se ku kanë shkuar investimet. Është investuar në mënyrë strategjike apo është investuar në mënyrë taktiko-politike, si që ndodhe në të shkuarën. Meri legët dhe shpërndaj për politik dhe për qëllime elektorale. Ne kemi investuar në mënyrë strategjike, kemi prekur pikat kyçe, pavarësisht se çfarë impakti elektoral në aspektin taktiko-politik mund të kenë pasur këto ndërhyrje. Nga ana tjetër, jo vetëm ku kanë shkuar investimet në pikpamje të strategjisë së investimeve dhe të hapave të planifikuar, pra prioritetet kryesore, pastaj prioritetet dytësore, pastaj me radhë, por edhe cilësia e tyre. Në të shkuarën, ne shohim këtu shifra që është investuar X për kanalet kulluse, por nuk kemi gjetur asnjë kanal kullus të zhbllokuar plotësisht. As edhe një. Dhe kjo ishte arsyeja pse jo vetëm ndodhnin përmbytje
me më pak reshje, ato përmbytjet katastrofike që bënin që të evakuoheshin mira e mira, mira njerëz nga shpit, por edhe uj donte javë e javë tëra për të larguar, kalbej dynjaja. Dhe e fundit që kam për dita ta që flasim për bujqësi, që flasim për çfarë ka ndodhur me bujqësin, etj. Etj. Sot, krahasuar me 7 vite më parë, Shqipëria ka më shumë se sa dy fishin e tokës së punushme që punohet. Më shumë se sa dy fishin. Në vitin kur ne kemi marrë detyrën, ishin vetëm 120.000 hektar tokë që punoheshin. Sot, shifra po i afrohet 270.000 hektarëve. Pra, është tregus i qartë, jo vetëm i impaktit të investimeve për të çuar ujin në parcel, por është tregus i qartë i faktit që Shqipëria e punon tokën sot dhe jo më kot, Shqipëria sot ka një numër rekord eksportesh bujqësore, që nuk krahasohen fare me më parë, dhe pa tjetër, jo më kot, për herë të parë, në gjithë vitet pas rënjes së sistemit vjetër, Shqipëria ka një ndryshim esencial në deficitin e vetë tregtar. 7 vite më parë, ne importonim 7 me 1, pra 7 import, 1 eksport në produkte bujqësore, në produkte ushqimore, 7 me 1, sot jemi 3 me 1, pra importojmë 3, eksportojmë 1, po çfarë ndodh? Pse sot ne importojmë më pak se gjysmën e importeve bujqësore të 7 viteve më parë? Sepse më shumë se gjysma e atyre që importoshin janë zëvendësuar me prodhimin vendas. Ky është fakt, nuk është opinion. Këto kisha. Po, Eriola. Zoti kryeministër dëgjon? Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju lutem, kisha një pyetje për ju dhe një pyetje për zotin Beleshi. Pari minutë të kryeministër, përmendët situatën e vitit 2010 dhe ndërkohë përmendët situata e vitit 2020. Rreshtjet do të vazhdojnë, pasi jemi në kohën në situatën e dimrit. Nga sinoptikanët të shkronë se do të ketë ngrica dhe do të ketë acar në ditët në vijim. A do të zerohen përfundimisht, ku do të jetë ajo kohë që do të zerohen përfundimisht problematikat që në jo vetëm në Tiranë, por edhe në Shkodër, në Lezhë, në Laç, në të gjitha qytetet e vendit do të kemi zero problematika me situatën e përmbytjeve. Kur do të jetë ajo ditë, zotë kryeministër? Këtë Tiranës nuk e kuptova. Nëse kemi pasur, jo, nuk e kisha për pjesën e përmbytjeve në Tiranë, për pjesën e problemeve në rrugë, të ngricave, problemi qarkullimi, në këto situatën. Kur do? Në situatën e vitit 2010 që përmendët, e vitit 2020, kisha të pyetja si do të procedohet, pasi kip do të kemi një dimër të acartë, kur do të marim fund këta problematika zë të përmendëse? Kur do marim fund ngricat, këtë nuk mund të themun. Po, problematikat me përmbytje. Po, ajo që unë mund të them, është që e para, krahasimi me 2010-ën bëhet vetëm për një arsye, se në 2010-ën kemi pasur një sasi rreshjesh që u konsideruar në atë kohë apokaliptike. Dhe kemi marrë një moment shumë kritik nga pipamja e rreshjeve, se ka qenë kritik nga pipamja e rreshjeve. Prandaj e kemi marrë 2010-ën. Nuk e kemi marrë për të bërë krahasime thjesht qeveri me qeveri, po në 2010-ën kemi marrë momente kritike, e mbani mend shumë mirë, u bë hataja e zezë, u evakuan mijëra njerëz nga qyteti Shkodrës. Qyteti Shkodrës ishte një qytet ku për
disa javë, për disa javë, u krijua shërbimi taksi me varka, dhe jo në mënyrë figurative, po taksi me varka, nuk është metaforë. Dhe na bën mirë kujtesa, na bën shumë mirë kujtesa, kur bëjmë vlerësim. E dyta, do të kemi parasysh një gjë, jo çdo gjë e ka ndorë robi. Nuk e di a ju kujtohet para ca vitesh përmbytja e Parisit. Ishte një përmbytje që kërcënoi edhe koleksionet e Luvrit për nga niveli i ujrave. Nuk e di a ju kujtohet përmbytja e madhe e Gjermanisë. Nuk e di a e keni parasysh përmbytjen në Ungari. Nuk e di a ju kujtohet përmbytja dhe jo një herë në veriun e Italisë. Se dia e mbani mend përmbytjen në Gjenova, që e çoi Lucën deri në gjysmën e katërt të para, duke sjell nga lart Luc. Pra ka situata që nuk arrin dot ti përballosh për arsye objektive. Nuk e di a duhet të zgjatem më tutje me krahasimet, por ato vlejnë, se vërtet mund të ketë një moment që futet në ujë një bulevard. Ndodhë në Vlorë, ka një moment që futet në ujë bulevardi dhe rrugë kryesore, dhe aty përveç faktit që ka akoma tre ndërhyrje për të bërë për të mbyllur gjithë ciklin e investimeve në kanalizime, dhe kjo do ta lehtësoj, por keni parasysh efektin e lavamanit. Nëse juve hapni lavamanin tuaj dhe i jepni presion maksimal ujit, ai do bllokohet. Po jo se lavamani është i bllokuar. Ama ajo që e bën dallimin pastaj tek dora e robit është për sa kohë ikën uji. Vlora për shembull apo Tirana, kur unë jam bërë kryetar bashkie, Tirana ishte si Shkodra në 2010-ën nga një shi vere. S'kishte fare më kanale. Uji largohet me shpejtësi të madhe. Është dhe ky fakt. Tani ne e dim nga parashikimet që do ketë momente të vështira. Ky ka qenë një moment jashtëzakonisht i vështirë. Ne kemi qenë të alertuar, sepse realisht urdhëro. Ky është zëri i Amerikës dhe kjo është Shkodra. Shikoni Shkodrën dhe këtu nuk bëhet fjalë për urdhëro, shërbim taksi. Ja, me varka, siç u thash, se mos të duhej si metaforë, kjo ishte Shkodra. Urdhëro. Nuk bëhet fjalë dhe këtu s'bëhet fjalë për ujin e ditës shiut, tu bëhet fjalë për ujin në ditë me diell, për të vajtur për të bërë turizëm. Ja urdhë. Del skafi nga rrugica. Ky uj që qëndronte me javë ishte dora e robit. Ose më saktë paaftësia verbria e robit. Kështu që janë dy gjëra të ndryshme. Ne mund të kemi situata kur mund të kemi ujë, prani ujë në rrugë, sepse e tha ministri e përsërisë dhe unë, ne nuk jemi sot akoma në kushtet kur kemi mbyllur ciklet e gjithë kanalizimeve, po kemi bërë ujësia dhe kanalizime në këto vite më shumë se në të gjitha vitet e tjera të marrës bashku. Dhe në vitet e tjera të marrës bashku nuk është se thjesht se s'janë bërë ujësielca dhe kanalizime, që nuk janë bërë, po janë bërë dëme aq të mëdha dhe janë krijuar pengesa aq të mëdha në ndërtimin e ushtrisë kanalizimeve sa janë marramëndse me ndërtimet pa leje e me legalizimet harbutëshe kështu me radhë. Kështu që jemi në një situatë komplekse. Nuk jemi këtu ne për të thënë që gjithçka është kryer. Ka akoma më shumë për të bërë. Dhe nuk e them për parull, po e them sepse është e vërtet. Ka akoma më shumë për të bërë.
Se vërtet ne brënda vitit 2021 do të kemi mbyllur 24 orë ujë të pishëm për shumicën ndërmuese të qendrave urbane dhe në 2022-shin Tirana do të ketë 24 orë ujë të pishëm kudo. Vërtet. Por ama mos harojmë që do ketë akoma punë për të bërë, për të çuar ujin e pishëm në çdo cep të çdo fshati. Dhe mos haroni edhe një gjë tjetër që uji i pishëm 24 orë në çdo cep nuk ka qenë as kohën e komunizmit. Mos haroni edhe këtë. Kështu që janë volume të mëdha investimesh, por për te kësaj është aftësi për të parë të ardhmen në sensin e ndërtimit një strategjie se ku duhet të hedhur fondi i parë dhe ku duhet të hedhur fondi i dytë dhe pa e bërë këtë për arsye taktiko-elektorale dhe pa tjetër cilësia investime, pa tjetër, dhe pa diskutim për baldja me shumë pengesa të të mërshme. Kjo është zona ku përmbytej fieri me një pështym nga lartë. Edhe në verë, sot s'pati asnjë problem, sepse është ndërtuar një sistem i tërë dhe gjanica nga një aortë e bllokuar e zemrës qytetit, sot është edhe magistrali kryesor që garanton mos përmbytjen e qytetit, vetëm në rast të një apokalipsi. Kështu që ne jemi këtu dhe nga një anë do bëjmë maksimumin për të qenë në lartësinë e detyrës, nga atje do vazhdojmë investimet. Sot ne kemi një rrugë bllokuar vetëm, një. Dhe nuk e di a u bë hapja, se deri mbrëm kemi folur me ministrin e mbrojtjes në rruga e Thethit. Rruga e lartë e Thethit, por rruga e lartë e Thethit nuk është rrugë kombëtare. Nuk është në regjistrin e rrugëve kombëtare në këtë sens. Duhet të menaxhohet nga bashkia. Duhet hapet nga bashkia dhe nuk e them këtë për t'i lënë fajin bashkisë, por ne kemi vetëm një rrugë bllokuar dhe kemi edhe një problem në rrugën e Borshit, që nuk ka qenë bllokuar për asnjë sekondë, edhe pse është dhënë lajmin sikur është bllokuar, nga pamja është vështirësuar patjetër sepse është mbyllur një pjesë e kalimit, ku ka pasur një çarje të asfaltit, që janë dy gjëra minimale. Sot në Shqipëri nuk ka më makina që rrëshqasin dhe bëjnë patinazh kur bie borë, që nga poshtë qafthana deri lart në rrugën e kombit, sepse sot mirëmbahen të gjitha rrugët e Shqipërisë. Ka bërë pastruse, ka kontrata dhe ka zbatim, ka pas kontrata mirëmbahen dhe mërë para, po shkonin gjitha në drejtim paditur paratë. E mbani mend, besoj, se i keni dhënë vetë dhe nuk ka qenë para 100 vjetësh, deri para disa vjetësh. Që nga momenti kur Ministria e Infrastrukturës është marrë në drejtimin e ministrave socialist të Partisë Socialiste, ka ndryshuar situata 100%. Po, Eksiola. Jo, du të hapësh pak mikrofonit, lutem. Besoj dëgjona? Po. Eksula Sheu, Euro News Albania, kam të pyetje për ju, zoti kryeministër. Së pari, do të ketë dëm shpërblime për banorët, ku banesat dhe tokat e të cilëve u përmbytën për shkak të rreshtjeve të ditëve të fundit dhe të dytë nëse ndejoni, gjatë javës kaluar ju keni zhvilluar në vendin dy vizita, së pari në Turqi, më pas në Greqi. A jeni ju, zoti Rama, negociatori i konfliktit turk-grek dhe a do të ketë një vizitë dhe një takim të dy ministrave të jashtëm grek dhe turk në Tiranë? Për pyetjen e dytë s'kam asnjë koment. Për pyetjen e parë, sigurisht që sipas ligjit, por siç e pat, numri i banesave që rezultojnë dëmtuar është krejt minimal. Ju takon bashkive të bëjnë vlerësimet dhe ne do bëjmë ato që na takon. Nuk ka si problem, ndërkohë që ka dhe një element tjetër që në zonën e Obotit, ku është vetëm një pik ku ka pasur problematik për transportin për baktit në aspektin e ushqimit, është garantuar ushqimi nga Ministria e Bujqësisë dhe i është kaluar
me një herë të gjithë fermerve. Të gjithë fermerve për të ushqyer baktit për 10 ditë. Pra, për sa i përket tokave edhe herë tjetër, pjesa më e madhe e tokave të përmbytura këtë herë janë jo produktive. Kështu që nuk ka dëme, domethënë të konsiderueshme, por çdo dëm që ligjërisht duhet të kompensuar, patjetër do kompensohet. Ne kemi kompensuar dëmet edhe të aty të përmbytjeve që u bën përpara, edhe dëmet e përmbytjeve 2010-s i kemi paguar ne, sa për dini. Po. Siona. Përshëndetje, kam dy pyetje për ministër. E para, ka ende banorë që pretendojnë se ende nuk kanë marrë shpërblimet nga vite shkuar të përmbytjeve, a rezulton qeveria të ketë një kompensim ende të pashtyrë në vite, dhe pyetja vetëm se më lejoni, kryetari i Komisionit Parlamentar të Shëndetësisë, Zoti Roshi, si rezulton të jetë një prej deputetëve që ka kaluar Covidi, i ka kërkuar zyrtarisht Zotit Ruçi që deputetët të përfshihen te grupi i prioritari vaksinimit më njëherë pas mjekëve. A do të ketë një përjashtim, favorizim për ligjvëndësit? Asnjë ministër, asnjë deputet, asnjë drejtor që nuk është mbi 75 vjeç nuk do ketë asnjë privilegj të kësaj natyre. Për sa i përket pyetjes së parë, mund të ketë raste, nuk e përjashtoj tek tuk, por kompensimet janë kryer gjitha me kohë me vakt. Ambrozio. Përshëndetje, zoti kryeministër, ju folë pak më parë për cilësin me të cilat janë bërë investimet në rrugët e vendit. Në fakt, rezulton që një kompani private, cila ka marrë 13.7 milion euro për një mbajtje, se përket rrugës Sarand Vlorë, pavarësisht se ka bërë një restaurim të kësaj rrugë, gati një vit më parë, aksi rrugori Borshi është qarë në mes dhe muret e saj mbajtje janë zhvendosur. Ka pasur shqitje dhe dëmtime të bazamentit edhe në aksi rrugor që lidhë Çorovodën me Përmeti, në cila është ndërtuar 2 vite më parë nga kjo kompani. Në këtë situatë kush mban përgjegjësi? A quhen, a mund quhen cilësore të punime të cilat pas kaq pak kohë shfaqin probleme? E pare një, unë konsideroj absolutisht të papërshtatshme që të sulmojnë kompanit në munges të analizës. Sepse mund tjetë një rrugë e bërë edhe sot dhe për arsye që nuk lidhen fare me punë e kompanis, por në kushtet e një lëvizje geologjike që mund tjetë pika që dërtë kupën, po themi, nga erozioni në një zonë caktuar, mund të ketë qarje. Ashtu si kundër mund tjetë edhe kompania shkaktare. Por kjo kërkon analizë, të qosh kamera në një rrugë të qarë dhe t'ja kërcasësh kompanisë me shkop kokës, mban më shumë era gjobë se sa era gazetari. Sugjerimi im për mua është thjesht modestisht mos bëni gjuhët i shtrigash me kompanit. Mos bëni gjuhët i shtrigash me njerëzit që punsojnë mira njerëz, me njerëzit që kontribojnë. Askush nuk është angjëll, nëse askush nuk është angjëll dhe askush nuk është i përjashtuar nga e drejta për të dyshuar dhe për të vlerësuar deri në fund me analizë, me hetim vërmitarin kur ka një problem, pa tjetër. Por është fatkeqësi e madhe që, me thënë drejtën, nuk e kam parë në vëndet tjera që këtu suksesi kthehet në mallkim, dhe suksesi këtyre njerëzve që kanë ngritur kompani
dhe që përsëris japim punë 10 mijëra familjeve, është bërë mallkimi i tyre. Goditen nga mëngjesi deri në darkë, siç goditeshin kulakët mbas viteve të çlirimit. Është fatkeqësi e madhe. E përsëris rasti konkret mund të jetë përgjegjësi e kompanisë, nuk e përjashtoj. Por mund mos jetë përgjegjësi e kompanisë. Prandaj duhet hetuar. Ka një hetim që po kryhet në dinin time nga kontrolli i lartë i shtetit. Bëni hetim, pastaj hajdeni këtu bëni pyetje dhe i numërojini lekët kompanive se i numërojini dhe mbrapsht gjithmonë. Çuditërisht. Gjithmonë 7742 kur vjen puna e shifrat, edhe kjo 7742 i analistëve, opinionistëve dhe i gazetarëve është pa dallim partie. Është transversal. Është fatkeqësi e madhe kjo. Helm për publikun edhe goditje për të vërtetën. Dhe mos harroni asnjëherë gjysmën e vërtetës janë gënjeshtra të mëdha. Dhe prandaj ne jetojmë në një mjedis ku nga mëngjesi deri në darkë mbytemi me gënjeshtra të mëdha sepse janë gjysmën e vërtetës. Po. Fiorella. Fiorella Z. Po. Përshëndetje zoti kryeminist. Dua të pyes pse është pikërisht Shkodra që përmbyty sa herë ka rreshtet e dendura shilla do të bëhet diçka dhe çfarë duhet të bëhet për Shkodrën? Që të mos përmbytet faktën sot nga përgjegjësimi i fundit i bashkisë së Shkodrës, oboti është ende në nul. Dhe pyetja e dytë nëse lejoni, zoti kryeminist, ka patur një ankesë ndaj jush në komisionin qendror të zgjedhjeve për përdorimin e masës me simbolet e Partisë Socialiste dhe sipas kodit zgjedhor nuk lejon simbolet në aktivitetet qeveritare, simbolet partiake. Faleminderit. A do reflekton për të pyetjen e fundit? Për pyetjen e parë, taksirat e ke që kur të mbarojmë ne ta kthesh edhe një herë nga e para këtë transmetimin edhe të dëgjosh ministrin e mbrojtjes dhe ministrin e bujqësisë që të kuptosh pse problematika është më kompleksë në Shkodër. Dëgjoj edhe pjesën time që kam shpjeguar që si do të evitohet një herë për gjithmonë kompleksiteti me ndërtimin e skavicës. Për sa i përket pyetjes së dytë, kjo është maska ime. Nuk është logo e Partisë Socialiste. Janë gërma dhe lulet dashura për mua dhe yje që janë po ashtu pjesë figurave që më intrigojnë. Kështu që lexoni si të doni. Janë dy gërma që dikush i lexon PS, dikush mund t'i lexojë ndryshe. Se nuk është logo e Partisë Socialiste. Rovena. Përshëndetje. Presidenti Meta ka qenë në disa zona përdhytura dhe ka bërë përgjigje qeverisë për situatën e krijuar. Citoj në fakt dhe thot: "Fatura e përmbytjeve nuk duhet të rëndojë mbi qytetarët, të cilët kanë sot nevojë emergjente për shërbime dhe jo për propagandë." Si do t'i përgjigjeshit ju, kreu të shtetit, zoti kryeminist, dhe një pyetje të dytë. Edhe në këtë takimin tonë të sotën, por edhe në daljet tuaja publike gjatë këtyre ditëve, kemi bërë krahasime të vazhdueshme të përmbytjeve të 2021-shit në ato të 2010-s. Por në fakt kanë kaluar 11 vjet dhe është më se e logjikshme që situata të jetë përmirësuar, duke qenë se pretendohet që qeverisja, qoftë ajo vendore, apo e përgjithshme të punoj për përmirësimin e jetës dhe cilësinë e jetës së qytetarëve. Pse e bëni vazhdimisht këtë krasi? Faleminderit. E para një herë e shpjegova këtë. Në këtë rast krahasimi bëhet për shkak se në atë kohë ka pasur rreshtje të dëndura realisht, jo dhe është thënë që janë rreshtjet që janë të papërballueshme.
E dyta, kjo ideja e progresit objektiv, pavarësisht se kush është në qeveri, është një ide e gabuar, Gjan, sepse nëse do të ishte vërtet kjo, atëre nga 1990-a në 2010 kishin kaluar 20 vjet. Dhe Shkodra u përmbyt si asnjëherë më keq më parë. Dhe mund të sjell shembuj në të gjithë sektorët se si në fakt koha që kalon nuk sjell vetëm mirë, por sjell edhe keq, më varet se kush qeveris. Ideja që kanë kaluar 7 vjet dhe gjërat që janë bërë i ka sjell koha dhe nuk i ka bërë qeveria, është një ide që nuk funksionon. Nëse kjo që shikoni këtu në Vlorë nuk do ishte bërë, do ishim po aty ku ishim. Por nëse nuk do ishim në qeveri, kjo do ishte bërë. Për një arsye shumë thjeshtë, se po të krahasoni ne dhe ata, nga sytë, nga aftësia për të parë të ardhmen, do të shikoni që ata e miop, nuk shofin të ardhmen, vuajn nga miopia, sepse janë ata cilët e kanë konsideruar bathoren mrekullinë e tetë botës, dhe e keni me sinkron, shkoni kërkojni, sepse ata krye estet kanë sot e gjithë ditën salivun. Dhe këto janë dobësit e karakterit të një leadershipi dhe një qeverisje. Si, mendoni ju që Saliu mund t'i bënde këto? Nuk është çështje ta shikosh përpara se ta bësh. Këto duken gjëra të vogla, por gjë e vogël është edhe të lahesh ose mos lahesh, një dushë ndan, edhe të kryesh ose mos kryesh, një krerë ndan, po bëjnë diferencën. Përsa i përket prezidentin Meta është në hallë, nuk kam asgjë për t'i thënë, është në kërkim të një komerdareje, edhe kudo ku shef uji shkon për të gjetur komerdaren. Kështu që nuk e ndihmoj dot puna ti. Kush ka mbetur? Riola, ti fole njëherë, nuk ke çfarë thua më. Kemi arbrin që sot është treguar, gentleman, ka pritur me shumë durim, tani e ngriti dorën, do me thëni ka numruar një nga një që ju tjerët keni folur, kështu arbër, faleminderit dhe për ndihmën në moderim në konferences, urdhë fjalë. Këtë drejt bësh tre pytje, këtë drejt bësh, po desh. Faleminderit, zoti Rama, unë në fakt kam dy pyetje. Pyetja e parë lidhet me atë që ju thatë dhe ministra deklaruan që nga kjo situatë nxirren dhe mësime, por mësime në rast konkret patjetër që do kërkojnë edhe investime të reja. Ndërkohë unë mbaj mend zotin Çuçi që në Komisionin e Ekonomisë kur diskutuar për buxhetin, ka thënë tekstualisht se do kemi dhe kanë fakt 3.2 milion euro shkurtime për investime të reja në infrastrukturën e kullimit dhe të vitjes. Në fund të kësaj situate, pra shikoni një ndryshim të buxhetit apo jo? Pyetja e parë në lidhje me përmbytjet, ndërsa pyetja e dytë lidhet me rrugët. Ju thatë që kur ministrat socialist kanë marrë drejtimin e Ministrisë Infrastrukturës, nuk kanë blokim e rrugësh, po për shkak të një angazhimi tim profesional në vitin 2017 që ka qenë timër mjaft i fortë dhe ka patur temperatura dhe pica shumë herë më të forta se kjo, madje ka patur studim. Edhe një herë kur në vitin 2017, si sot, si kjo përkohë, në vitin 2017 ka qenë një dimër mjaft i egër, po themi, ka patur dhe stuhi dëmore mjaft të fërë me Covid, u diskutua dhe për mbyllje, por për shkak të angazhimit atëherë, disa ministrave që nuk ishin nga Partia Socialiste, nuk ka patur asnjë bllokim. Mos ndoshta nuk ishte shumë e saktë kjo informacion? Faleminderit. Nuk të kuptova, por ishte pak e komplikuar kjo. Jo, ka patur situata shumë të rënda, po themi, me rrugët, për shkak të motit, të rreshjeve të dëndura të borës, por edhe ngricave,
Dhe në vitin 2017, në janar në vitin 2017, rruga e kombit ka u diskutua dhe që të mbyllej fare qarkullimin, por për shkak të angazhimit që u bë atëherë të firma kontraktuese, po edhe ministrave që kanë qenë të partisë të LSI-s në zgjedhje, nuk pati blokime të kësaj rruge, por edhe rrugëve të tjera. Nuk kë... Jo, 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 s'ke kuptuar gjë atëherë, ose s'jam shprehur unë mjaftu shumë. Jo, jo, që kur kanë ardhur, që kur, jo, nuk e thash fare, mere ktheu dhe njërë nga e para. Që kur kanë ardhur, misë... Po, jo më, mu shënimu dhe kështë mbajtur, po më mirë shikohen sinkron. Unë thash që kur kanë ardhur, ministra dhe partijës socialiste, problemi i mirëmbajtjes së rrugve është zgjidhur përfundimisht. Pra, kemi, nuk fola për blokime këtu apo atje. Fola për mirëmbajtjen, sistemin e mirëmbajtjes. Sistemin e mirëmbajtjes. Dhe nuk desha as të hedh poshtë çfarë do të thotë është bërë më parë, sepse edhe atë edhe ajo është bërë në kohën e një qeverie drejtuar nga unë, dhe as të bëj tjetër gjë përveç se të them që kapacitetet e qeverisë së Partisë Socialiste janë të pakonkurrueshme. Këtë desha të them. Po do ta kisha thënë copë që të kuptoheshim më mirë. Për sa i përket situatës, se the parë situatën, nuk e di si e peti situatën, por situatën e shoh shumë pozitive mbas sa që kaluam. Sigurisht ka nevojë për më shumë. Ndërsa po më gjetë një ministër, përfshirë dhe të dy që kam unë në krah, që të shkoj në Komision të Financave dhe thot jam i kënaqur me buxhetin, ma trego kush është që ta ngren detyrë. Shumë faleminderit gjithëve.